Atëherë, gjatë kohës kur keni qenë aty, kur keni qenë në Kosovë, është thënë me vonë se sidomos nga Dick Marty, se në Kosovë ka pas dhunë sistematike dhe ka pas shpërngulje të serbëve në mënyrë të organizuar, me forcë. A mendoni se gjykata speciale ka qenë domosdoshme të themeloj dhe a do të dëmtoj imazhin e Kosovës në botë? Il a nui à l'image du Kosovo dans le monde. Besoj që ka dëmtu imazhin e Kosovës në botë. J'ai été, moi, témoin Në kam qenë dëshmitar à propos de la Bosnie. për sa i përket Bosnjën. Je dis avec beaucoup de Për thonë précaution me shumë kujdes, et beaucoup de respect pour la me shumë justice respekt për internationale, të drejtën ndërkombëtare. que j'ai appelé de mes voeux Me thonë kam uruar, et qui est un grand progrès dans le që monde. është një progres shumë i madh në botë. Que juger de loin Për me gjyku prej largut, et même juger de la Ndoshta, loi elle-même, est-ce que c'était la për të loi de gjykuar, Milošević ou est-ce que c'était ka la loi qenë nouvelle ou est-ce ligji que i c'était la loi Miloševićit antérieure, apo para prak, c'est très difficile. është shumë vështirë. Je sais quelque chose, Ndi c'est një que gjë, j'ai lu dans kam mon pays, lexuar en në vendin France, tem në Francë, et dans la presse américaine, në mediat amerikane Et dans la presse gjithashtu, italienne. italiane, et dans la presse espagnole, mediat spanjolle, des jugements sur le Kosovo qui ne sont Gjykime pas justes. për Kosovën, të cilat nuk janë të drejtë. Décider qu'il Të n'y a pas eu de vendosësh progrès, që nuk ka pasur progres, c'est tout simplement stupide. është diçka pa C'est lidhje, pas vrai. thjesht, nuk është e Il y a eu vërtetë. beaucoup de progrès. Ka pas shumë Il përparim. y en aura encore Edhe do parce të que rien ketë n'est ende, fini. se asgjë Bien nuk është sûr que la kryer justice ende. n'est pas parfaite. Sigurisht që Bien sûr que le drejtësia Kosovo, nuk il y a është e des përkryer. chômages. Sigurisht Bien që sûr në que Kosovë tout nuk ça ka est papunësi, inachevé. që asgjë nuk është kryer ende. Mais quel progrès il y a eu Po à çfarë partir de përparimi është rien. bërë? Jemi nisur prej Quel asgjëje. espoir pour les jeunes. Çfarë shpresë Ils n'ont për pas të connu rinjt. cette période. Ata nuk e kanë Ils njohur voudraient du atë travail, je periudhë. comprends Ata ça. sigurisht që dojnë punë, i kuptoj ata. On leur en trouvera. Do t'ju gjejmë. Mais il faudrait t'ju gjejmë aussi que les punë. investissements Po duhet arrivent gjithashtu ici, që investimet të qu'il y ait arrijnë de këtu, l'argent të pour rinë, që développer de të ketë para l'industrie. për me zhvilluar industri. Oui, je trouve qu'on a été très sévère Po edhe unë avec mendoj le që kemi qenë Kosovo të rrept me Kosovën. et qu'on voudrait Do considérer, të s'il vous donim plaît, ta konsiderojmë, t'ju lutem. par exemple ce qu'a dit Për hier shembull, Klaus Reinhardt, çka tha mon ami. zoti Renard dje? Il Miku arrivait de la im. conférence de Munich sur la Unë sécurité vinte hier. prej konferencës Munikut për sigurinë dje. Alors il a cité les missions des I ka Nations cituar Unies. misionin e Kombeve të Bashkuar, La Bosnie, la Somalie, Bosnjën, la Lodra, Somali, l'Afrique, etc. Afrikën e tjerë. Toutes ces missions Të ont gjitha échoué. këto misionet nuk kanë pas sukses. Veç Kosova. Pas le Unikësisht. Kosovo. Jo Klaus Kosova. Reinhardt, Klaus général Reinhardt, allemand, general a dit gjerman, avec un Français, ka thonë me një la francez. France et l'Allemagne Franca ont dhe mis du temps Gjermania. à se réconcilier. Dhe Mais on l'a neve na fait. është dash një kohë gjatë për t'u Et lui, il pajtuar, a po dit, jem pajtuar. On Dhe a ai fait tha, les choses au Kosovo. i kem bërë gjërat Et ça a été në le seul Kosovë. succès des Dhe ka Nations qenë i Unies. vetmi C'est un sukses i succès Kombeve të imparfait. Bashkuar. Është një C'est même sukses, ridicule de dire c'est un complet succès. On në le dit sigurisht pas, nuk on le mundemi dit me pas. thonë që është sukses i përkryer, nuk e themi atë. Mais c'est quand même Por megjithatë, satisfaisant. Je Është parle de la kënaqshëm. justice internationale, për sa pas du përket tribunal. drejtësisë Le tribunal ndërkombëtare, dit les jo, choses simplettes. gjykata. Bien sûr qu'il faut condamner les crimes de guerre. Sigurisht që duhet mi denu krimet e luftës. Mais par rapport à d'autres guerres que j'ai connues, Po, do me thonë duke krahasuar me lufta tjera, të cilat i kam je connais un crime parce njohur. que je vois Oliver Ivanovic. Po e Là, shoh c'est këtu un Oliver crime. Ivanovic. Aussi. Kjo është një krim, përsëri është fjalë për krim. Il y a beaucoup plus d'espoir Ka shumë më shumë au shpresë në Kosovo, Kosovë, y compris entre les populations edhe në mes serbes popullatës, et les Kosovars, sërbëve dhe kosovarëve, qu'il y en a eu dans bien se d'autres sa conflits. që ka J'ai pasur confiance në dans les konflikte Serbes. tjera. J'ai confiance dans les Unë kam Kosovars. besim në sërbë, kanë besim të kosovarët. Si mund të krijohet një gjykatë speciale për një luftë shtirimtare? Non, c'est pas pareil. Nuk është e njëjta gjë, C'est pas pareil. nuk është njësoj. Il y a un environnement du Është një Moyen-Orient ambient qui në est lidhjen une e mesme, catastrophe en ce moment. që është Là, c'était dans les katastrofike. Balkans. Atëherë ka qenë Les në Balkans, c'est Ballkan. l'Europe. Ballkanët gjenden në Evropë. Et c'est aussi une longue Edhe histoire. është një histori e gjatë.
entre les musulmans, les mes orthodoxes, les muslimanëve, chrétiens, tout ça. ortodoksëve, krishtianët. Ce sont des siècles et des Në siècles. shekuj me radhë. Ce qu'il faut, de Çka comparable, je duhet, crois, do të thonë që mund c'est une krahasohet, commission është një komision mixte pour la miks réconciliation për et pour la pajtimin justice et la dhe për vérité. Ça, drejtësi, oui. edhe Ça, oui. do thonë kjo Mais sigurisht un nevojitet. tribunal des deux côtés, Por një gjykat në të dy anë, non, jo, c'est pas nécessaire. nuk është e nevojshme. Qu'on gêne un jugement historique, qu'on comprenne comment ça Që s'est passé, me bo një gjykim historik, për me qu'on kuptu se çka examine ka les souffrances ndodhur. des deux côtés. Mais Mi studiu, do me thonë, dhimbje në të dy anët, il y a deux poids, deux mesures, il ne faut pas por do me thonë, exagérer. to janë dy On ne va pesha, pas compter për les mi marrë souffrances gjëra, nuk kosovares par mundemi rapport tash au me bombardement serbe, enfin nuk quand même. mundemi me shiku, do me thonë, dhunën që është bërë ndaj kosovarëve dhe mi krahasu me bombardimet që janë bërë në Serbi. Ju lutem. Il faut que les gens se parlent. Njerëz duhen të flasin mes Il ne faut vete. pas compter Nuk duhet me et numëru, peser me matë les morts, të vdekurit. il ne faut pas les oublier. Nuk duhet të harron gjithsesi. Mais ce n'est pas utile de... Por nuk është e dobishme. La justice internationale a été Drejtësia un immense ndërkombëtare progrès. ka Elle n'est qenë një pas parfaite, progres cette shumë justice, shumë du i tout. rëndësishme, edhe pse nuk është e përkryer. Quand il n'y aura plus de guerre, il y aura peut-être une justice. Kur nuk do të ketë më luftë, do të do të ketë Vous drejtësi. comprenez, on arrive toujours trop tard. Gjithmonë mrim Nous vonë. étions trop tard là. Edhe këtu kem qenë, domethënë, me Et vonesë. pourtant, nous sommes venus très vite. Edhe pse i na ardhur shumë shpejt. Mais on était bien tard pour la Bosnie. Por kem edhe në Bosnjë kena mri shumë me vonesë. Moi, je suis pour la prévention des conflits. Unë kam qenë për unë kam jam i J'ai inventé gjithmonë le për droit parandalimin e d'ingérence avec konflikteve. les Edhe Nations kam Unies qui shpjegë l'ont domethënë voté. drejtën, Pour arriver avant les massacres. Là, domethënë on për était après. me arrit para Et il masakreve, me fallait mri essayer dhe de réparer gjithmonë ça. kena mri mas masakreve dhe është dashur që ti riparojnë réussi këtë dëm. complètement, ça, Nuk c'est kena sûr. arrit sigurisht Mais tërësisht. je suis très fier de ce qu'on a fait Po unë ici, jam shumë krenar me punën Au nom që i kem bërë këtu në de emrin la communauté e internationale. komunitetit ndërkombëtar. Très fier. Et je Jam n'étais que... shumë krenar dhe kam qenë në fakt vetëm një përfaqësues në mes të tjerëve. Ici, il y a eu une histoire collective Këtu ka qenë një histori kolektive, avec les internationaux, avec përbashkë les me Kosovars, ndërkombëtar, avec me les Serbes. kombëtar, me sërb. Mirë, konkretisht, po kthehemi te situata tashme. Kaluan 20 vite nga çlirimi. Dhe e kemi paqen e papërfunduar. Ende nuk kemi një marrëveshje mes Serbisë dhe Kosovës. Si do të përfundojë historia e Kosovës dhe dialogut me Serbinë? Edhe si do të përfundojë veriu i Kosovës? Je ne sais pas si on peut employer le mot terminé, ce Nuk sera di, jamais a complètement mund fini. të them përfundoj, se nuk e di a do të kryhet ndonjëherë J'ai plotësisht. beaucoup d'espoir Po ne et kam il shumë y a shpresë beaucoup de dhe ka perspectives shumë perspektivë pozitive. Ce ne sera pas facile, Nuk do mais të jetë e lehtë. c'était pas facile entre l'Allemagne et la France. Nuk ka vous qenë e savez. lehtë as mes Francës dhe Gjermanisë. C'était l'histoire de nombreuses guerres. Et Ka pas shumë luftra. ici, Këtu, les gens se parleront. njerëz do të Moi, je flasin vous ai mes dit deux veti. générations. Unë ju Il thash y en që a do déjà eu. duhen 2 gjenerata të kalojnë, jo veç ka kalu. Si on admet que Nëse pranojnë la Serbie që Serbia rentrera dans l'Union do të hynë européenne, në Bashkimin malgré les Evropian, difficultés de l'Union européenne, malgré le Edhe départ des Anglais, qui se est do une me thonë që ka, catastrophe. do me thonë, në Bashkimin Evropian tash ka të të ndryshme, sikurse Brexiti, që është katastrofë. Si on admet que la Serbie Nëse pranojmë suivra la që Croatie dans l'Union européenne, Serbia do ta ndjek rrugën e pour être au même Kroacisë niveau, për me qenë në nivelin e njëjtë në Bashkimin alors Evropian, on admet que la Atëherë, Serbie et le Kosovo, do të pranojmë që Serbia dhe deux Kosova, poids, këto janë deux mesures. dy C'est pas la même pesha, chose, la dy Serbie et matje, le nuk Kosovo. sigurisht që nuk janë Mais on dy admet qu'ils se gjëra të parleront njëjta. suffisamment Po besojmë që do të flasim pour mjaft organiser dans për l'Union të européenne un organizuar në avenir Bashkimin commun. Evropian një të ardhme të përbashkët. Et je sais des gens Dhe ici, di, dans ce gouvernement, njoft njerëz në Dans këtë cette qeveri, présidence. në këtë presidencë, qui travaillent à ça, që punojnë për à këtë cette gjë, entente, për këtë mirë à kuptim. cette compréhension avant l'entente. Para pajtimit një mirë kuptim. Vous savez, j'ai connu des guerres horribles Unë e depuis kam 50 ans. që për 50 vite kam parë luftra të tmerrshme.
avec des exactions multiples et je n'ai me pas dhunë eu të le tmerrshme. sentiment ici Dhe këtu nuk e kom pas atë ndjesi que c'était irréversible, que që ka jamais les qenë gens diçka që s'entendront, nuk mund Au të contraire. ndryshonte, përkundrazi. malgré la réalité des souffrances. Edhe pse, do me thonë, Qui ka ne sont qenë pas les realiteti C'était un tout i petit dhimbjes, endroit par ka qenë rapport një vend shumë i à la vogël, Serbie qui était grande. në krahasim me Serbinë që ka qenë e madhe. Moi, je suis optimiste. Unë jam Je optimist. dis à mes amis du Kosovo Unë ju et à mes tham amis miqve serbes, të mi të continuez. Kosovës Allez-y. dhe të sërbëve, ju tham Vous allez vazhdoni, voir, do të shihni, le ciel va s'ouvrir. do të hapet qielli. Gjenerata e re, projektin e Kosovës po e sheh si të pakryer. Nuk ka liberalizim të vizave, jemi të izoluar, dhe shpesh herë një kjo gjenerat realisht kërkon përmes vetëvendosjes bashkimin me Shqipërinë. Si të gjendet ky ekuilibër, ose si të gjendet ekuilibri, që të mos të vim të një përplasje re mes serbëve dhe shqiptarëve. Eh bien, je crois qu'il n'y aura plus de nouveaux Unë conflits. mendoj që nuk do të Il y aura ketë më quelques accidents, përplasje, mund të jetë aksidente. Mais nous avons abordé un autre temps, celui Për de la tani mondialisation. kemi hyrë në një kohë tjetër, kohën e mondializimit. C'est pas Në possible thonë qu'il y ait un autre globalizimit, conflit. nuk është e mundur që Nous të avons kemi trop një de choses à tjetër faire. përplasje. Kemi shumë Face gjëra à për të l'Afrique qui bërë. vient, face à la Chine, Afrika, face à Kina, ce Moyen-Orient qui n'en finit pas de se faire la guerre. Nous sommes do të l'Europe. thonë, vendet që janë në luftë të përhershme. Vous êtes l'Europe, les Serbes. Ju jeni në Evropë, ju Vous êtes l'Europe, les Serbia Kosovarë. gjithashtu, Kosovarët janë në Evropë. Aujourd'hui, il y avait le président Mesic, Sot ka qenë presidenti Mesic, et croate. Et il Kroacia. était vice-président Ajo de la shkrataj ka Fédération qenë, yougoslave. të me thonë, edhe Eh ben, il a në ish compris. Jugoslavik. Les Dhe ai jeunes ka ici ont besoin kuptuar, de travail et rinia këtu d'espoir, ka nevojë për shpresë, Ils ka ont nevojë besoin për d'aventure. punë, ka nevojë për positifs, për pacifiques. tregime pozitive, paqësore. Il faut leur trouver cette Atyre duhet nécessité gjindet. grande, il faut leur Kjo është trouver nevojë e madhe. un chemin. Duhet me ja tregu Avec një eux. rrugë. Me bo atë rrugë bashkë Moi, je ne me suis ta. pas du tout. Au contraire, je vois bien l'état des choses, je vous ai dit, il y a Unë po toujours e cette kuptoj espèce de gjendjen. réserve. Dhe du di, si që Kosovar. thash për fillimit, që është gjithmonë ky farë Moi, au meraku contraire, je juge cette action ici Kosovarëve. Në mendoj extrêmement positive. veprimin këtu në Kosovë, mendoj që është shumë pozitiv. Je pense que ils sont sur le chemin. Unë mendoj që janë në Les Serbes rrugën aussi, je e sais pas drejtë pour la edhe partie sërbë nord. gjithashtu. Nuk di se Si on va s'arrêter à Libar do të thonë, River sa do aussi, ça bëhet va être me suffisamment Veriuna deri në lumin Ibër, travaillé par l'Europe si do të vepron Evropa, pour que les gens s'entendent. që të Je ne njerëz sais pas të s'il y aura une reconnaissance, kuptojnë mes veti. Nuk di, a do une të jetë petite autonomie një très large, autonomi të indépendance, gjonni, një reconnue par les pavarësi Serbes pour le që do Kosovo ta avant d'aller vers njihte l'Union européenne. Serbia J'en sais rien. para je se me sais pas. shku në Evropë. Nuk e di se çka do Je të ndodhë. parie avec vous, très cher. Po, mu do me thonë të vejmë Que ça bast va me venir. juve dhe që Ce do pas des të imbéciles les Serbes. Et ici, ce n'est pas në des ata imbéciles. e non di plus. që si sërbë si shqiptar nuk janë të çmendur. Je sais la volonté E pacifique di që d'un kanë homme comme vullnet Hashim paqësor Thaçi. të zotit Hashim Thaçi. Si Vous savez, gjithmonë, à un moment donné, A i en dini, Serbie, për shembull në Serbi, avec M. Djendjic, me zotin Xhinxhiç, je téléphonais tous les jours. për çdo ditë e thirrja në telefon. Ben, il a été assassiné pour ça. Edhe ai sigurisht mandej edhe Je e ka connais mbytur des për Serbes. atë. Unë e di Plein d'espoir pour la që ka paix. sërb shumë Dur të aussi, shumë që qui ont eu kanë une histoire, shpresë për paqë. Pesante Që contre la Turquie, dhe contre le monde historia musulman, e tout ça, tynëve, c'est do me thonë, vrai. ka qenë shumë e vështirë. Ça fait rien. Ndaj Turqisë, ndaj botës muslimane. Les Serbes étaient les amis de la France. je Sërbët sais kanë tout ça. qenë, e dim që Eh ben, kanë ils qenë le sont miqtë e toujours. Francës, po ende janë Et ata. des Djendjic, il y en a plein. Edhe ka njerëz si zoti Xhinxhiç, ka shumë. Atëherë kryeministri Xhinxhiç ishte i hershëm që ta zgjedhte problemin e Kosovës dhe Serbisë, ose në mes Kosovës dhe Serbisë. Sot kemi një situatë tjetër. A mund ta zgjedhin Hashim Thaçi
dhe liderët tjerë dhe zoti Vučić nyjen e Kosovës, ose problemin e Kosovës. Dhe këtë në fund, a sheh Ballkanin si pjesë të Evropës. Dhe kur? Le président serbe Presidenti et sërb Hashim Thaçi dhe peuvent zoti Hashim s'entendre Thaçi et mund parler. të Oui, flasin oui, me zvetje dhe mund të kenë mirë kuptim. Po. Et non seulement ils peuvent, mais je suis Ata sûr qu'ils le sigurisht font. që mundën edhe jam i sigurt që e bëjnë atë. Seulement, bon, ça peut pas être un débat public Po ai tout nuk de suite. mund të jetë debat publik Je për suis një herë. sûr qu'il y a une Unë jam i volonté sigurt pacifique. që është një Je vullnet suis sûr que les Serbes, paqësor, s'ils jam veulent i rentrer sigurt dans që l'Union sërbë që desirojnë të doivent hyjnë në parler avec Evropë les duhet Kosovars. flasin me kosovarët. Et je suis sûr Edhe que jam du i côté sigurt kosovar, që on në le sait anën aussi. kosovare e din atë gjë. Alors, bien sûr, ça va se faire, mais vous Sigurisht êtes do të drôle. bëhet ajo. Po edhe ju mos u bëni On a çesharak. parlé de Mandela, vous comprenez Kena beaucoup, on folur n'a pas për parlé de Mandelën. Klerk. Nuk kena folur për De Klerkun. Ils étaient deux pour se parler. Ata kanë qenë dy edhe Ça a kanë duré folë me longtemps. zveti, ka zgjat shumë. Et bien, c'est pareil ici. E njëjta gjë vlen edhe këtu. Bien sûr qu'ils se parlent, bien sûr qu'ils Sigurisht që vont se parler. flasin edhe sigurisht që do të flasin me zveti. Et si je pouvais jouer un rôle là-dedans, je le Sikur do ferais të volontiers. muja, do me thonë ta kem edhe unë një rol, do ta bëja me shumë knatësi. Et c'est nécessaire pour l'espoir du monde. Është e C'est tout à nevojshëm fait për shpresën nécessaire. botërore. On ne va pas perdre les Është e années qu'on a nevojshëm, passées nuk duhet ici, të avec humbën cette vitet jeunesse të du tëra Kosovo, që i kem parce que kaluar ça këtu n'en me rinin e finit pas. Kosovës. Il faut que ça suive. Duhet kryhet kjo, Ça se sigurisht, finira. do të kryhet. Mais je le dis de mon Po e expérience, them prej përvojës sime, assez grande dans les e guerres, mjaftueshme besoj në për lufta, il faut 2 générations. duhet pritën 2 gjenerata. Alors ça 12 fait vite. 40 ans. Do me thonë 40 vite. Mais on peut finir avant quand même, Po peut-être mund të plus malin kryhet que les autres ici. para, do me thonë ndoshta ju edhe më të mëshëm jeni se të tjerët. Zoti Bernard Kushner, kjo gjenerata e dytë që do e pret këtë do e pret këtë paqen mes serbëve dhe shqiptarëve, nuk është lajm i mirë, do me thonë që të presim edhe 20 vjet për paqen mes serbëve dhe shqiptarëve. Por megjithatë, po mbesim te ky 20 vjeçar që ndoshta do të përfundoj gjithë ajo e keqe. Non, je suis très intelligent. Hein. Jam Mais enfin, shumë- comme jam je shumë i comprends un mot mençur. sur 10, c'est dur de répondre précisément. Oui, Po nuk je po. crois que Po. cette génération Po est unë capable unë de besoj se kjo comprendre, mais gjenerata do t'i kupton këto gjëra. c'est toujours un peu difficile quand on devient Gjithmonë plus është pak vieux. e vështirë kur të kalon në një D'expliquer farë aux jeunes moshe, qu'il y a ti eu une spjegojsh petite të histoire rive avant që eux. ka qenë, do me Eux, thonë ils para veulent tynëve de ka ndodhur l'existence, diçka, ils ata veulent janë tri, vivre, ata ils dëshirojnë të veulent jetojnë, aimer, ils dëshirojnë të veulent dojnë, avoir du travail, ils dojnë veulent punë. conquérir le monde. Ata dojnë me pa Alors, quand on leur botën. dit que c'est un peu plus Tash nëse ju compliqué, thojmë që gjërat janë pak më të komplikuara, il faut attendre encore un që peu, ils sont duhet pas prêts pritur. d'attendre, Sigurisht je ata comprends. nuk janë të Mais j'ai gatshëm të confiance presin dans edhe i cette kuptoj génération edhe unë de kam Kosovar. shumë besim në këtë Le gjeneratën e monde a Kosovarëve. changé. Bota ka ndryshuar, Prishtina a changé. Prishtina ka ndryshuar, Tout le Kosovo a e changé. tërë Kosova ka ndryshuar. Eux, ils sont impatients. Ils ont Ata raison d'être nuk kanë durim impatients. edhe është e Mais kanë të ça drejtë. suffit pas. të mos të kenë durim, po kjo nuk mjafton. Po i shoh këtu në ekran. C'était la guerre partout. Ka qenë lufta gjithandej, ka pas refugjat gjithandej. Autour du Kosovo, il fallait qu'ils Rreth viennent, Kosovës il fallait është qu'on leur dashur pose t'i de quoi kthejmë coucher. Il faisait në très froid. shtëpi, ka qenë shumë ftohtë, është dashur t'i strehojmë ata Eux, ils njerëz. étaient pas nés, ça va. Ata nuk ka qenë gjenerata nuk ka qenë e Il lindur. faut construire avec eux, mais Ata sigurisht që un peu de duhet patience, ndërtohet il faut vendi que me ta, eux-mêmes- po duhet të kenë Pourquoi ces durim. jeunes font pas un mouvement Pse de la këta paix të avec rit les jeunes nuk e serbes? bojnë faktikisht një lëvizje të paçës me rinin sërbe? pourquoi pas? Pse jo? Il faut le Pse jo? faire. Edhe ata duhet Et fillojnë. les jeunes serbes aussi. Edhe doivent le sigurisht faire. edhe të rit sërb Les mund ta bëjnë rancunes atë. historiques, c'est fini. Duhet me Regardez harru Klaus këto Reinhardt et inatet, moi, un général allemand et inatet une famille juive. shikoni edhe tek ne, do të thonë një general gjerman me një familje jevrej. Ça arrive. Këto janë gjërat që ndodhin. Mirë, këtë në fund, janë dy pyetje të shkurta. Pyetja e parë, Oui. si ta heqim frikën nga popullata e Kosovës, që Serbia nuk do të kthehet një ditë me armat, ose me për të ripushtuar Kosovën, dhe e dyta, kur mendoni se do të rrumbullaksohet shtet ndërtimi i Kosovës. Dhe do të ketë paqen mes shqiptarëve dhe serbëve. Parce qu'il faut toujours croire à l'avenir. Mund duhet me pas besim në ardhmëri, Parce que në c'est të normal ardhmen. qu'il y ait la paix, Është pas normal seulement la që guerre. është krejt normale që duhet ketë paqe, jo Parce gjithmonë qu'on ne vit luftë. pas sur le passé. Se nuk duhet me jetur në kaluarën.
Parce qu'on vit dans l'avenir sepse jetojmë në të ardhmen. avec ses amours, avec ses Me enfants, dashurinë, me avec toute la fëmijë, volonté me de gjithë faire mieux que vullnetin la për me bërë çdo génération herë më mirë précédente. se gjeneratët paraprake. Faut pas croire seulement Mos mendoni vetëm à l'antique Në thonë, opposition entre në la kundër religion orthodoxe. Il n'y a pas de kundërshtit problème antike, religieux do au me Kosovo, thonë, edhe pse ça këtu existe nuk ka pas. problemet fetare këtu në Kosovë, nuk ekzistojnë ata. Il y a une histoire pesante Është një histori d'opposition. të konflikteve, Mais ça, të on peut le vaincre. kundërshtimit. Moi, je Po crois. ato mundemi Je parie avec me tout shku le monde. kundërt. Dhe unë muj me të vëj bas me të gjithë. Avec le temps qui vient, parce Që que me le kohë, temps est nécessaire. Se Encore un peu de duhet temps. milion kohë. Et vous verrez, vous Do aurez të une shihni perspective që do të commune ketë një entre les jeunes Serbes et les perspektivë jeunes të Kosovars, les përbashkët jeunes të Kosovars et les rinisë jeunes Serbes. kosovare dhe sërbe. Ils veulent pas tous faire la guerre, ils Të veulent gjithë pas nuk tous tuer tout le dëshirojnë monde. luftë, të gjithë nuk dojnë të vriten. Ils veulent assurer, Të et gjithë on doit l'assurer dëshirojnë të avec sigurojmë l'Europe, dhe duhet t'ju sigurojmë que la me démocratie- Evropën që demokracia la population européenne est dhe capable encore de donner populli un evropian exemple au mund monde. t'i jep shembull botës. Je suis sûr de ça. Unë jam I sigurt që do të Je ne ndodhë fais kjo. pas la différence Nuk entre bëj la unë jeunesse dallim serbe në mes et la jeunesse rinisë kosovare. kosovare Bien dhe sûr, ils n'ont sërbe. pas le même Sigurisht niveau që nuk e économique. kanë nivelin e njëjtë ekonomik. Ils ont des difficultés les deux. Të dytë kanë vështirësi. Je vois bien que Unë e kuptoj la tristesse est encore là. Që Mais c'est le ende 10e anniversaire ka de mërzi, po l'indépendance. është 10 vjetori, kremto 10 vjetori I pavarësisë. Et alors, quand même, Nuk o pak, nuk quand është. même, c'est nouveau. Kjo është diçka e re. Regardez où on est. Shikoni ku keni Regardez ces mri. studios de télévision. Shikoni çfarë studio keni. Vous vous rendez compte comment c'était A mund të en 99 ici? A e dini Tout se était çish ka cassé. qenë në vitin 99, Tout était këtu gjithçka ka en qenë e souffrance. shkatruar, Les ka familles pas étaient à dhimbje 500 të mëdha, kilomètres. njerëz kanë qenë të ndarë me qindra kilometra. Ah, si vous croyez que c'est pas un progrès, vous avez rien Nëse compris. mendoni që s'ka përparim, atëherë s'keni kuptuar asgjë. Moi, je pense que Unë venir de mendoj temps en temps et pas që- vivre ici, Që kur Ça vjen permet kohë de- pas kohë, nuk jeton vazhdimisht këtu, de croire en l'avenir, de croire que atëherë le fiton genre besim humain për të est ardhmen perfectible. edhe mendon që njeriu, do të thonë, pas mund l'histoire të des bën guerres ndryshime. Nuk është historia explique e l'Europe luftës që maintenant. e spjegon C'est Evropën, l'histoire des paix. po është historia e paqeve. Nous avons inventé la guerre dans ces tout petits pays Ne do européens. me thonë kemi shpikur luftrat në Lisez vendet të l'histoire des vogla Britanniques evropiane. et des Lexoni Russes au historinë 19e e siècle, Britanisë, të Rusëve në shekullin 18-19. Les massacres étaient énormes. Ka pas masakra të tmerrshme. Je pense que nous avons, Unë dans mendoj l'histoire aussi de nos që conflits, edhe në historinë e konflikteve tona, appris que c'était plus Kemi exaltant et kuptuar plus réjouissant. që është shumë e lezetshme, vivant de faire la shumë e mirë të kesh paqe. Mais je vois, regardez là, vous savez, Po shikoni, il y a une grande avenue qui s'appelait l'avenue Mother Teresa. është sheshi Nën Tereza, Je ne sais pas si elle était albanaise, si elle était nuk kosovare. di a ka En tout qenë cas, elle était kosovare, catholique, shqiptare, elle ka était pas qenë katolike, musulmane. nuk ka qenë Ça, musulmane. je la connaissais. E kom njohur. Eh bien, c'est sur cette avenue Më thonë në këtë shesh, que le premier crime a été commis dans që la foule, është kryer krimi I parë à Pristina, në Prishtinë. avec un Bulgare qu'on a Një assassiné parce bulgar qu'on e croyait qu'il kanë parlait serbe. mbytur, pasi që kanë menduar që po fliste në gjuhën Eh bien, à serbe. ce moment-là, Më thonë, në atë moment, juste avant, il y avait un trottoir pour ka les Serbes qenë, do me thonë, një et un trotuar ku autre kanë trottoir pour les ecër Croates. kroat Ils ne se edhe rencontraient serb. jamais. Do me thonë, ata nuk kanë takuar Et le kur jour mes où on a veti. tué cet homme Kur e kanë volontaire des mbytur, Nations do me Unies, thonë atë person që ka qenë moi j'ai pleuré vullnetari parce I que Kombeve c'est të la première Bashkuara, fois où unë il marchait au kam milieu de qartë. l'avenue. Kam qenë shumë I Maintenant, mërzitur se ishte raport c'est që kanë ecur Évidence que tout le monde në peut shesh. marcher. Tani të gjithë ecin bashkë, Il n'y a pas un sigurisht. trottoir pour les uns, Tash un nuk janë të trottoir pour les ndarë autres. trotuarët për dy On marche au milieu de komunitete. la Tash të Mother gjithë Teresa. ecin Eh bien, c'est vous qui avez në gagné les mesin e Kosovars. shisht. Dhe ju keni Mais les fituar, Serbes n'ont pas sigurisht. perdu. Po nuk kanë humbur sërbt. Moi, je trouve que les Nations Unies ont Unë joué besoj un se petit rôle Kombët pas e mal. Bashkuara kanë luajtur një rol Merci të d'avoir mirë. fait ce studio. Faleminderit që I keni Mirë. ndërtuar këtë Faleminderit studio. shumë. Faleminderit edhe e ju që jeni optimist, edhe unë jam po si ju optimist për të ardhmen, dhe që s'paku gjeneratave të reja ju dhe një pasqyrë, një rrëfim për të kaluarën, për 20 vjetë dhe në Kosovë dhe natyrisht edhe për periudhën tënde më të vështirë që kemi përjetuar bashkë realisht atë kohë.
Quand il dit des choses positives, je comprends mieux dans Kur l'oreille. i thënë gjërat pozitive, po i ndëgjoj më mirë. On a fait du bon Po, travail parce besoj que që kena vous bu avez punë fait shumë du të mirë, bon pasi që travail. ju e keni bërë Et atë vous avez punë. accepté Edhe unë que mendoj l'avenir që soit keni commun pranuar që dans ardhmja l'Union do të jetë e européenne. përbashkët në Bashkimin Evropian. L'Union européenne a changé. Bashkimi hein. Evropian ka ndryshuar. Bon, enfin, Po me gjithat, bravo pour le 10e për anniversaire. gëzimet edhe urime Merci 10 vjetorin e pour le 10e pavarësisë. anniversaire. Faleminderit për këtë Faleminderit shumë. për vjetësin. Faleminderit. Bernard.